Në shkruhet marveshje për bashkëpunim dhe bashkëveprim të subjekteve të pensionistëve të Kosovës. Edhe pas 12 vjetësh lirimi gjendja e pensionistëve në Kosovë mbetet ende shqetësuese. Në takim u evidentuan problemet e pensionistëve përveç pensioneve të vogla që për momentin marrin pensionistët që si pas tyre nuk është pension për lëmosh. Problem tjetër të rëndësishëm është përçarja mes organizatave të shumta të pensionistëve, të cilët për këtë arsye edhe u nënshkrua memorandumi i mirëkuptimit. Sindikata e pavarur e invalidëve të punës Kosovës, Partia Pensionistëve të Kosovës dhe Organizata Invalidëve të Kosovës nënshkruan një marrëveshje bashkëpunimi, bashkëkoordinimi dhe bashkëveprimi në mënyrë që interesat dhe kërkesat e tyre të përfaqësohen në mënyrë të drejtë dhe pozita e tyre materiale e sociale të fillojë të përmirësohet. Ndaj organeve gjeçse tona, të cilat na kanë kthyer shpinën, të cilët nuk janë tu na ndigjuar me një fjalë, nuk janë as tu na përmend që është mëkat i madh të e marë parasysh se të gjithë këta pensionerët pa marë parasysh cilë të janë, të gjithë po them pensionistët e Kosovës, qitë Kosovë me një pjallë e kanë ndërtu me ndjersën e vetë edhe me shpindën me krahë të vetë. Këti synimi bashkan gjitet edhe antarët asociacioneve tjera të pensionistëve, po ashtu shqetësime vinë për shkak të çështjeve ekzistenciale të pensionistëve. Jemi lodhur duke pasur gojen plot demokraci, jemi lodhur duke na premtuar që 12 vjet. Të gjithë qeveritarë, prej vitit 1999, deri tash na kanë, më vjen shumë keq që ndonë me përdorë, se nuk është në vokabularën tonë edhe edukatën shqiptare, na gnjejnë. Unë nuk di çfarë kategorie morale mundën me qenë pozicione me përfaqësu një popull e tjere tjere. Përfaqësuesit e pensionistëve vlerësuan se ligji për pensioni është një ligj diskriminues për këtë kategori të shoqërisë dhe kërkuan nga qeveria dhe kuvendi i Kosovës në mënyrë urgjente që të përpilohet dhe miratohet një ligj i ri për pensionistët.